Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në Vlogmas numër 10. Sot është ditëlindja jeme edhe njerëz edhe dje kena ardhë për një udhëtimit, si që keni pa. Edhe tashti unë jam të bo më hangër sepse do të vinë mami, ami edhe tezja për mëngjes. Kështu që thash të baj një mëngjes të mirë që të hajmë të tria bashkë. Edhe po, sot këtë vjetë vendosa me bo kështu, një thjesht një mëngjes të thjesht si të brunchit. Tort nuk kam ba faktikisht, por nuk ka gja këtë do të bëj gjëna tjera ma mirë. Njerëz, unë nuk kam blet ndonjë gjë për ditëlindje, ama ishe të pate kjo qese që më kanë të pru ndonjë gjë për vajzave. Edhe kisha këtë happy birthday, no, shta po e vej. Ta shoh që kam herë këtu. Oh, pas kam do bushiqa të vogla të bardha. Oh, nice, pas kam atë kuqe të vogla. Pa janë shumë fëmish këto tjerë. Kjo happy birthday i Blojesës. Ndoshta këto po i rregulloj këto. Se di ku e kam një pompë një frikë se janë shumë të vogla. Në hangë edhe mëngjesin, mami edhe tezja iken. Dolen më shku deri tek një dyqan, ama me thënë drejtën përtova edhe nejta në shtëpi. Koha është shumë e mirë sot, nuk është as ftohtë, është shumë shumë kohë e mirë. Ama me thënë drejtën përtova me dalë mos janë në dyqan e kot, se nuk është që kam me bë një gjë speciale. Kurse tashti, qa po bajone? Po sistemoj venin pak sa, po nezi një lavatriçe. Edhe, po, kaq për momentin s'e di, s'besoj që kam me bë një gjë. Thjesht se kam me bë një gjë speciale, speciale, me la disa enkull, shkofën se ose e që ku e ka. Edhe, pse parë se piva krejt kafe, edhe po, kaq punë kam me ba sot, me sistemu venin, me nejz lavatriçe, po, kaq, po shafa dhe që po baj një gjë. Kisha ilaç teshash, kështu që po shkoj deri tek dyqani për me marrë një ilaç teshash. Kam këtë bluzë nën të se ishte bluzë jo më shkurta, po më bark jashtë. Edhe po shkoj 2 minuta i tash mos e nuk i kam vajzat. Po shkoj e blej. Shkoj e shoh deri tek ben që mund të kenë qitë e kështu. Që thënë drejtën nuk e di që më bo sot. Në ditën më duket shtëpi sot, jo më duket po nejta, se është ora 2:30, tash nuk kam ku shkoj. Edhe që thënë drejtën nuk është u mërzita fort, o pse ishte koha e mirë. Nesër kam me dal, faktikisht e kisha vërej që nesër me dal, ama kështu që po baj dark, ma mira punës, edhe po, ndoshta editoj videon e djeshme, editoj edhe pak një video, kështu kam pushu pak, nuk është se kam fjetë gjumë, por nuk ka gja, nuk ka gja. Njerëz, unë me postime në Instagram jam një ditë mrapa, edhe jam të i hapë të shtitënë. Kështu si, shkoni shihni që kam pas kohë për me bë tortën, edhe nuk kanë ditë mami e tezja, kanë shku kanë ble tortën e kanë ardhur dhe i herë me tortë. I mora vajzat për shkollët edhe jam të rregullu disa gjana sepse vendosen më ardhë të tanë edhe një herë, nga që nuk i kisha bë kurrgjë plan faktikisht, nga që normal ta bëj ko pas me ik larg këtë javë edhe kam menu që jam vetëm, edhe s'kam thirrë as kurrgjë për me bë. Edhe lule që më ka pru Sabaj për ditëlinje, çdo ditëlinje Sabaj më vjen një buqet me lule. Edhe e kena, e ka tradit këtë gjë, do thënë nuk ka rast që nuk ka rast që nuk kam lule për ditëlinje. Jam të bë edhe darken, kam bë lëng mishit sonte. Edhe po t'i vej gjanat në përvena dhe t'ju tregoj edhe gjanat se si kanë dalë kështu. Edhe rezultati, vu me do ananas, edhe kështu gjanash, me i hangër të pi diçka. Nis me miqt, edhe tash më duhet me rregullu rrëmujën që bane në Napole fi. Po. Blesa ka vesh fustan se për aniverset mamit thot, ka qef me vesh fustana. Që ma mama hami, disa batan çokoladë, edhe plani është, në sistemu këtë venin këtu, në sistemu kuzhinën, ka marrë shumë lule, sa rova mi o tregu, ka marrë shumë lule, si as edhe një herë ma parë. Këto mi ka pru mesi Sabahit, këto mi ka pru Keda, Kedushi, motra, edhe këto mi ka pru Sabahi, me bujse, po. Edhe po njerëz. Kam marrë shumë lule, s'di gjo ku mi vu se s'kam vazo. Për në që ti kam ble. Me të pus si me ki ble? Mirë. Merci, Blo. E pusha mamin për një, Hajde me do shpush edhe ti, mami. për një, i kam ble lulat. Po, i ki ble bashkë me babin a me Medisin? Hajde. Jo me ty. Ja. Midis ti kena mundu se i basi cartan. Edhe, Për ne, po. tana. E tana. Këna. Apo, të më rëmuj. S'ka që se këna me sistem. A është dhoma jote e rregullume? Uh, pa shkej më po. Mirë, merci. A pa shkën edhe ti me po me dadin, a është dhoma e rregullume? Dada. Dada. Shka të dada? Dada. I ka njerëz edhe shifen e ma vonë. Ja, nesër s'ka ma aniversera. Ja, deri për aniverser me i disit nuk ka ma tash. Vajzat fjetën edhe tash se jena të hongër bukë. Nuk kam oreks njerëz edhe po. T'ju tregoj edhe dhuratat se që kam marrë. Njerëz, prap ju kam vu me qiri, se prap kam harru tripodin poshtë te makina. Nesër do ta marr. Deshta me ju tregu dhuratat që kam marrë si mjet për ditëlindje. Marr këtë paketën, këto setin me parfuma me gjana prej Ritual. Ma ka marrë mami dhurat. Seti. Edhe kam një ndër sete që unë mëzi kam prit me e marrë. Që më tha truni se s'kon me ra, se kuptoj. Edhe është shumë, shumë set preferumi jemi. Për është shumë të mirë, është ky kremi për trup. Kjo shkuma për me la trupin, për edhe kjo. Edhe janë me erë super të mirë. Scrub. Edhe ky qiri që mundesh me e nez ky qiri që mundesh me e nez kur ban doshe kështu kur ban banjo aty. Ama unë nuk kam vas për me bë banjo, kështu se do ta vej për erë të mirë për shtëpi. Prap nga Ritual kam marrë një spray për flok edhe për trup, një erë të mirë. Unë njerëz marroj mas erënave të mirë, i adhuroj. Sidomos për flok, për trup, që do që ka të bëj shto, kam fiksim shumë. Mos u shihni se jam i tërë si bubazhel. Këtë. Ta erë të mirë kanë, a shumë erë e mirë janë, si lule, nuk e di si mi u shpjegu. Shumë shumë erë e mirë janë. Këtë bluzën. Edhe... I po vath i kam pas. Prit nëse i kam hek për çantave, veç i kam lall. A po. Që nuk t'i tregoj edhe këto vath që i mora. Edhe bas vathe, parfumnat, vath, çantat i adhuroj. Unë adhuroj edhe lulet, shumë gjana i adhuroj. I'm just a girl. Këto vath, u që që, prit nëse më, kështu. Kështu. Të vath që janë mod shumë të kohët e funit, edhe kështu. Pak e veshëm, një fustan zi të ngusht, me flok të kapuna. Një kje. Dita ishte shumë ka i, para ditja nejun, ratë budallja, mas ditja me punë me njerëz me gjana. Edhe atëherë them u lodha. Normal se kur mas ta shfrytëzosh para ditën për me bë punë të të rish nejën së budallja, normal që ke mu lodh. Pa herë kujt i thush. Si shifet ka ardhë edhe fundi kësaj videos, t'ju them drejtën sot nuk e do gja video shumë e gjatë, ama t'ju them drejtën nuk dishe që më bo ma shumë, edhe ditëlindja edhe dje prej rrugës ishe shumë e lodhun, nuk është se kam ba një gja speciale për ditëlindje, t'ju them drejtën, se më thoni jo pse s'ke ba, ama unë e bana, sepse fundjavën e kisha për ditëlindje, thjesht se mund takohet e ditëlindja të hanën, nuk kam që me bas. I bana edhe unë 21 vjeqe, nuk jam plak hala, nuk muj me thanë u plaka, se jam hala e ri, jam ma të mirë në mosh hala, ka gjatë 30 edhe tash ti të hapim kalendarin e adventit të shohim që na ka ra për ditëlindjen teme. 10. 10-a, gënjeri këtu ke ka sot 10-a. Ta shojmë. Nesër aty kam e kanë edhe ditë e gjatë, ju them drejtën, kam shumë punë me kry nesër. Kam shku me ble disa panorama, me kry disa gjana, kështu se nesër kam e kanë video ma e gjatë. Por nuk ka problem, ka ditë që kam e kanë video gjatë, ka ditë që s'kam e kanë video gjatë, se në fund ditës vlogmasi për këtë punë është me tregu për ditëshmërinë tonë. Kështu se unë nuk mund bëj gjana që veç me shpik content. Contenti jem është për ditëshmëria jeme. Dobre, njerëz. Kanë vuton këtë njeri, ton kjo, që në fund me kanë veç një laps. Ton ajo njeri aty, thu ti se që me pas në tek, edhe në fund ka veç një laps. Të them drejtën, nuk më pëlqen fort kë kalendari. I ka gjanat e bukura, po ka shumë budalliqe për kur gjë heq. Qa e kjo i herë? Kjo është laps vetullash. Unë s'para përdori laps vetullash, por qa kjo? Kjo nuk është bash laps vetullash. Rat, edhe këtë ma ka bo Keda, piktur. Këtë ma ka bo Nesa Sabahit e Nesa. Edhe janë shumë të bukura. Sa më vjen mirë kur mbajnë kështë letra shfëmijë, se do në thonë ju ka shku në menje, edhe kanë marrë kohën e tyne me kriju gjana të bukura. Mirëmëngjesi dhe vlogmas numër 1 muajit, sot e kam nisë vlogmasin jashtë, se i qova vajzat, edhe kena dalë, po dalë me kunatën e pi kafe, edhe ta shofim, do të pi një kafe, do me shku me gjithë një vazo, edhe kam disa punë për me kry, kështu si ta presim kunatën, ta shohim ku është tjerë. Paparacit kapin kudo. Mirëmëngjesi. Në supermarket, sepse jam kërkim të disa dhuratave për një ish shefën teme që ka hap firmën e saj edhe deshta me shku mi qu diçka kështu për qef. Se në fund ditë ka kanë shefja jeme e parë. Edhe po, kam shku mirë me të, kështu që gjejmë diçka. Shpisha, së shifni pak shtram se e kam vu kamerën si për diçka. Edhe e kam shpin teme rrëmuj, ora është 9:50. Do të me hangër buk, me sistemu, me editu, edhe me shku me marrë atëherë vajza. Po t'ju tregoj shpejt e shpejt që kam ble. Bleva këtë lulen për me e vu tek ato vazët, se i kam aty. Bleva këtë vazën, se deshta për me e ble, bukur rozë, shumë gjë e bukur. Bleva edhe këto dy panoramat, ishin dy për me vu ato që kena ble atje. Edhe në supermarket atje bleva këto noodles, kishte shku menja shumë për ta. Makarona. Bleva këto kështu si mollë këto për me i ly me reçel e kështu janë shumë të mira. Hurdha, gjalp, njoki më duket të thuhet, për me i bo. Një avokado, sof për fëmi, edhe një salcë bolognesa. Ka që kam ble edhe të shte. Bëj diçka me hangër, po bëj këto makarona sot, masi edhe vetëm jam. Shpejt e shpejt, edhe po, atëherë të bëj punë. Njerëz e vuna edhe këto te panorama që i bleva sot, ama faktikisht më pëlqen kjo panorama shumë, më shumë se që ato se i kam, se qyre qyre kjo, se si duket këto, se si duket këto, op, më hupi, këto, edhe këto tjerat janë shumë të mëdha. Nuk e kam ditë faktikisht që janë shumë të mëdha, ama po më pëlqejnë këto dhe do të shkoj me i ble këto tash. Ma bukur, qa, ma bukur duket kjo se sa kjo. Ne kena marrë Bloisën edhe Medisin për shkollet edhe tash te unë ndrova. Po bana gati për me shku tek Mehshed Noeli, sepse nuk kena dalë hala për këtë vjet. Edhe po, nuk jam të bana i make-up. Se di pse këtu përtoj me bo Se di pse këtu përtoj mu ly shumë. Edhe veç po krehi vetullat, edhe krehi pak flokët i rregulloj. Ha mama. Që janë krallama që janë të dalë tana. Po, edhe po njerëz, jam jena të ballë lakror për darë. Kaq, deshta me ju tregu.